Mirëmbrëma dhe mirë se po takomi në magazinën informative në RTK Lajmet e fundit. Sonte, përveç informacioneve të orëve të fundit dhe zhvillimeve kryesore të ditës, do të flasim në studio me Djellza Kukaj, kryetare e Aleancës së Gruas. Para se të nisim me materialet e përgatitura, për fillim ju sjellim kryetituit. Kryeparlamentari Konjuca deklaron se kërcënimet e shtetit sërb nuk i shohin me shqetësim, veprimet e qeverisë Kurti thot se janë bërë për ta integruar veriun. Bashkimi Evropian konfirmon takimin e nesërm ndërmjet krye negociatorve në Bruxelles, ende nuk dihet a do të ketë takim trepalësh. Ministria Gjermane për Evropën takon liderët e Kosovës, ofron mbështetjen e Gjermanisë për tej kalimin e sfidave të përbashkëta. Gjykata federale në Shqipëri ngre akuza për armbajtje pa leje kundër të dyshuarit për atentatin ndaj ish presidentit Trump. Nisim tani më gjithësisht me materialet e përgatitura për sonte. Kryetari Kuvendit Glauko Njufca ka deklaruar se kërcënimet e shtetit sërb nuk i shohin me shqetësim sepse në atë pjesë të vendit janë institucionet Kosovës. Në shënimin e ditës së demokracisë, Konjuvca ka arsyetuar veprimet e qeverisë në veri të vendit për cilat thotë se kanë për synim integrimin e sërbëve të asaj pjese. Veprimet e qeverisë Kurti në veri të vendit janë bërë me qëllim të integrimit të qytetarëve të asaj pjese në institucionet e Kosovës. Këto komente i ka bërë kryeparlamentari Glauko Njufca në shënim të ditës së demokracisë. Ai tha se kjo e ka penguar qeverinë e Serbisë, e cila dëshiron ende të mbajë strukturat paralele në veri të Kosovës, derisa shtoi se kërcënimet e shtetit serb nuk i shohin me shqetësim. Ne nuk frikësohemi, nuk shqetësohemi, sepse në atë pjesë të vendit janë institucionet e Kosovës, janë institucionet e sigurisë, janë institucionet politike, janë komunat që funksionojnë, edhe është shansa e humbur e qytetarëve që kanë mendime të tjera për me marë pjesë në procesin politik edhe me dosh me qenë bashkëpjesëmarrës në procesin politik. Pas kësaj që kanë ndodhur, vendja ka marë një drejtim të ri. I pari i kuvendit ka thënë se po të ishte opcioni tjetër politik, duke ju referuar opozitës aktuale, veriu do të përfundonte në negociata. Ai ka përsëritur se dialogu Kosovë-Serbi ka vdekur. Opcioni jonë është kushtetutshmëria me çdo kusht. Do mund të qoftë edhe përmes përdorimit të organeve të sundimit ligjit. Me këtë struktur, edhe anglisht e i thojnë me këtë setup, unë kam vlerësu që dialogu tashmë ka vdekur. Konjuvca foli edhe për akt akuzën kundër 45 personave të përfshirë në sulmin në Banjsk, për çka tha se e ka mirëpritur, pasi synim ka qenë aneksimi i veriut nga grupi terrorist. Bashkimi Evropian ka konfirmuar mbajtjen e takimit të krye negociatorve nga Kosova dhe Serbia. Në tërmjetësi, Miroslav Lajçak, si pas zëllënsit të BE-s, pas takimi që do të ketë veç e veç me palët, do të mëtoj të organizoj një takim tre palësh. Bashkimi Evropian ka konfirmuar mbajtjen e takimit të ri në kuadër të dialogut në nivel krye negociatorësh për datën 17 shtator. Mund të konfirmoj se takimi i radhës në nivelin e krye negociatorëve do të jetë nesër në Bruxelles. Rendi ditës është mjaft i qartë, është rruga përpara në zbatimin e marrëveshjes së rënd dakord dhe sigurisht diskutimi për çështjet që po ndikojnë në normalizimin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Mbajtja e këtij takimi ishte pasigurt në fund të javës së shkuar me që kishte mos pajtime rreth agjendës së diskutimeve. Kryenegociatorët nga Kosova dhe Serbia do e fillojnë ditën me takimet e ndara me emisarin evropian për dialog Miroslav Lajçak, i cili më pas do mëtoj organizimin e të ashtu quajturit takim trilateral. Ndryshe, Bashkimi Evropian ka mirëpritur thirrjen e bërë nga ana e presidentit sërb Aleksandar Vučić që sërbët e Kosovës të marrin pjesë në zgjedhjet në Kosovë dhe reintegrimin e tyre në të gjitha institucionet e vendit. Petër Stano, zëdhënës i BE-s, ka nënvizuar se Brukseli vazhdimisht ka ftuar Beogradin që të inkurajoj këtë gjë, ndërsa Prishtinën që të mundësoj reintegrimin e sërbëve. Bashkimi Evropian gjithashtu përsëriti thirrjen e vazhdueshme për depërshkallëzim
si dhe për implementimin e plot dhe të menjëhershëm të gjitha marrëveshjeve nga dialogu nga të dyja palët. Zëdhënësi i BE-s nënvizoi se marrëveshjet e dialogut mbi normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës e Serbisë parashikojnë hapat dhe procedurat konkrete, gjithnjë duke respektuar kornizën ligjore të Kosovës. Në këtë kontekst, implementimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është shumë i rëndësishëm, ka precizuar Peter Stano në një përgjigje me shkrim dërguar medieve. Kuvendi i Kosovës me moton globale qeverisje efektive e inteligjencës artificiale në të gjitha nivellet ka shënuar ditën ndërkombëtare të demokracisë. Me këtë rast, kryetari kuvendit Glauko Njufca tha se shënimi ditës së demokracisë është i rëndësishëm për ta theksuar rëndësinë e idealeve të lirisë, barazisë dhe drejtësisë për ndërtimin e shoqërive gjithë përfshirëse krahas ulmeve dhe tendencave në rritje që ekzistojnë për ta sfiduar demokracinë. Kuvendi i Republikës ka shënuar ditën ndërkombëtare të demokracisë. Kryekuvendari Glauko Njufca tha se është rëndësishme ta njohim progresin demokratik që ka shënuar vendi ynë deri më tani. Demokracia mirëmbahet nëpërmjet angazhimit qytetar sepse pasqyron vlerat dhe aspiratat tona të përbashkëta. Është detyrë dhe obligim i secilit prej nesh që të jemi pjesëmarrës aktiv në vendimarrje dhe të avokojmë pa u ndalur të ndryshime pozitive. Konjufca theksoi se zgjedhjet janë qënësore për demokracinë, zgjedhjet të lira dhe të ndershme, sepse, si që tha ai, përmes zgjedhjeve jetësohet më smiri vendimarrja e qytetarve. Në këtë pikë është ndalur edhe drejtoresha e Institutit Nacional Demokratik të Kosovës, Nancy Soderberg. Ajo ka thënë se një nga çështjet më urgjente me të cilën përballemi sot është roli i inteligjencës artificiale në ruajtjen e integritetit të zgjedhjeve dhe në parandalimin e manipulimit të informacionit. Pra, është e rëndësishme për ne sot në këtë ditë të demokracisë të shikojmë se si mund të balancojmë këtë kryqëzim të inovacionit dhe demokracisë. Inteligjenca artificiale ka nisur që të transformoj botën tonë. AI ofron mundësi të mëdha për progres. Kjo teknologji paraqet edhe sfida. Në Kosovë e kemi parë që mjetet digjitale dhe AI mund të prek gratë. Kosova ka mundësi për standarde lartë që të shfrytëzohen në të mirë të shoqërisë, mund të ndërtojmë institucione më të fuqishme. Ndërsa nën kryetarja e forumit për transparencë parlamentare Arbresha Kryeziu Hyseni, u anjohu kontributin organizatave ndërkombëtare e atyre të shoqërisë civile në forcimin e demokracisë, duke thënë se fal bashkëpunimit të tyre është rritur demokracia, llogaridhënia dhe transparenca e kuvendit të Kosovës. E deputetja e PDK-s Blerta Deliu Kodra ka thënë se këtë ditë të demokracisë duhet që të flitet për kërcënimet që sipas saj qeveria aktuale i ka bërë demokracisë. Pa një kornizë adekuate ligjore, përfitimet mund të jenë sfiduese dhe mund të acenojnë demokracinë. Kështu është thënë në diskutimin në kuadër të shënimit të ditës së demokracisë, por kornizat ligjore duhet të sigurojnë se përdorimi i inteligjencës artificiale të mos i minojë bazat e shprehjes demokratike. Për të gjithë njerëzit, teknologjia tashmë është shëndruar në diçka esenciale kur vjen puna te organizimi i zgjedhjeve. Megjithatë, pa një kornizë adekuate ligjore, përfitimet mund të jenë sfiduese dhe mund të acenojnë demokracinë. Kornizat ligjore duhet të jenë të vendosura për të siguruar që përdorimi i inteligjencës artificiale nuk pominon bazat e shprehjes demokratike dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe në Mbretërinë e Bashkuar. Ata tashmë kanë filluar të trajtojnë legjislacionin dhe politikat rreth përdorimit të inteligjencës artificiale veçanërisht në procesin demokratik. Dy përfaqësues të partive politike në kuvend nga lëvizja vetëvendosje e Partia Demokratike e Kosovës folën për përparësit dhe mangësit e përdorimit të teknologjisë gjatë procesit zgjedhor. Ne në Komision për Reformë Zgjedhore jemi përpjekur krahas ndryshimeve të përgjithshme të parashojmë dhe themi edhe mundësinë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ta përfshijë teknologjinë në disa prej operacioneve zgjedhore që konsiderohen me rëndësi të veçantë. Sa i përket edhe digitalizimit edhe rrjeteve sociale, është sfidë e madhe edhe për Kosovën edhe për vendet më zhvilluara demokratike, e lënë më për rajonin tonë për Kosovën, ku siç e thash edhe më herët, konsideroj që jemi në konsolidim e sipër.
Për ndryshimet dhe avancimet që po bëjmë për zgjedhjet e nëndëshkurtit, sqarime dha zëdhënësi i KÇZ-s Valmir Elezi. KÇZ ka pranuar softwarin e zhvilluar mendimin e misionit të OSB-s në Kosovë, përmes të cilit digitalizohen shumë nga operacionet zgjedhore, avancohen disa prej shërbimeve që ekzistonin më herët dhe përmbushen, besoj, kërkesat e reja që dalin nga ligji i ri për zgjedhjet e përgjithshme i miratuar nga Kuvendi i Kosovës në verën e vitit 2023. Ky diskutim u zhvillua në shënimin e ditës së demokracisë organizuar nga D4D dhe NDI. Ka filluar konferenca Asamblesë Parlamentare të NATO-s, kryesuesi i delegacionit Driton Hyseni gjatë diskutimit ka paraqitur ndihmën që Kosova ka ofruar për Ukrainën, duke qenë nga ditët e para të agresionit krah aleatëve në NATO. Siç ka njoftuar Hyseni, delegacionet nga vendet anëtare dhe vendet partnerët NATO-s për dy ditë janë të fokusuara në temat si parandalimi dhe mbrojtja NATO-s pas samitit të Washingtonit, përforcimet në krahun lindor si dhe mbështetja për Ukrainën deri në fitoren e saj. Deputetët të Komisionit për Punë të Jashtme dhe Diaspor kanë pritur në takim ambasadorin e Republikës së Hungarisë në Kosovë, Bela Bozsik. Takimi është mbajtur me dyert të mbyllura, ndërsa pas takimit, kryetarja e Komisionit Arbresh Kryeziu Hyseni deklaroi se në takim diskutuan për raportet që Kosova ka me Hungarinë, por edhe për synimet e shtetit të Kosovës për të shtyrë përpara çështjet me interes për vendin gjatë periudhës kur Hungaria e ka kryesimin e prezidencës së Bashkimit Evropian. Sigurisht kemi diskutuar edhe për çështjen e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës dhe qëndrimet që deputetët që janë antar të Këshillit të Evropës nga Hungaria kanë mbajtur në këtë proces dhe ideja është që të gjendet një gjuhë përbashkët me ta dhe t'i bëjmë ata ta kuptojnë se sa e rëndësishme është që të votohet për antarësimin e Kosovës, sepse këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me një çështje që ka të bëjë specifikisht me Kosovën, por është shumë e rëndësishme që Kosova të bëhet antare e Këshillit të Evropës edhe për faktin që kjo ndikon shumë edhe në rritjen e stabilitetit në vendet e Ballkanit perëndimor dhe më pas edhe në vetë Bashkimin Evropian. Presidentja Vjosa Osmani ka pritur në takim kreun e Bashkësisë Islame të Kosovës në emër të Trnava. Gjatë këtij takimi është diskutuar për angazhimin e Bashkësisë Islame në forcimin e pozitës ndërkombëtare të Kosovës, traditën e tolerancës ndërfetare dhe nevojën për vazhdimin e kultivimit të saj. Në takim u potencua roli jetik i të gjitha bashkësive fetare dhe nevoja si dhe një angazhimi përbashkët kundër gjuhës urrëties dhe në favor të respektit të ndërsjellë. Osmani ka shprehur vlerësimin e thellë për përpjekjet e Bashkisë Islame të Kosovës për dialog, mirëkuptim dhe unitet ndërmjet të gjitha komuniteteve fetare në Kosovë. Vazhdojmë me të tjera zhvillime të ditës. Kryeministri Albin Kurti foli për rreziqet që regjimet autoritare paraqesin për shtetet fqinje, siç njoftoi kryeministria në takimin me ish udhëhecin e lidhjes së socialdemokratëve të Vojvodinës Nenad Çanak, ku ishte edhe mitropoli i Kishës Ortodokse të Malit Zi Boris Bojovic. Kurti ka diskutuar për raportet e Kosovës me Serbinë, për historikun, aktualitetin dhe për gjendjen e pakicës serbe në Kosovë. Tuti theksohet se Kurti ka veçuar rëndësinë e demokratizimit të shoqërive, pluralizmin partiak, sundimin e ligjit, promovimin e të drejtave të njeriut dhe bashkëpunimin rajonal. Ka nisur java e zhvillimit qëndrueshëm, për postë së qeveritarëve në hapjet saj ishte edhe Ministrja Gjermane për Evropën dhe Klimën, Ana Luhman. Aty u fol për synimet e Kosovës në ndërtimin e kapaciteteve për energji të ripërtrishme. Është mundësi e mirë për ta treguar për kushtimin e qeverisë për një Kosovë të gjelbër dhe të qëndrueshme. Kështu tha kryeministri Albin Kurti në hapjen e javës së zhvillimit të qëndrueshëm të Kosovës, derisa përsëriti marrëdhënien unike që ka Kosova me Gjermaninë. Si rezultat, kemi filluar me projektin e kapaciteteve truajtjes së energjisë prej 340 MWh përmes grantit të korporatës së sfidës së mijëvjeçarit. Këto kapacitete janë më të larta për kokë banori në botë. Si mund të sigurohemi që kapacitetet që ndërtojmë e kanë qytetarin e Republikës Kosovës në qendër? Si rezultat, kemi planifikuar ndërtimin e 950 MWh kapacitet të energjisë ripërtrishme përmes projekteve konkurruese.
Kjo javë i jep shpirt zotimit ton të përbashkët për të vënë agjendën e gjelbër në praktik. Si vjet kam pasur kënaqësin të shoh partneritetin me ministrat Rizvanulli dhe Aliu. Kosova dhe Gjermania po bashkëpunojnë për një Kosovë dhe Evropë të gjelbër dhe të përparuar. In the organization of this event and as well Komisioni Evropian ka punuar shumë dekada për të asiguruar zhvillimin e ekonomive evropiane në një rrugë të sigurt me miratimin e marrëveshjes së gjelbër të BE-s. Në vitin 2020, ky rajon është zotuar në shndërrimin e një ekonomie të gjelbër dhe të konkurrueshme. Megjithatë, të dhënat janë të qarta. Evropa është duke shkuar më shpejt se sa pjesa tjetër e botës. Ministria Gjermane Luhrmann gjatë ditës është pritur edhe nga presidentja Vjosa Osmani, me cilën ka diskutuar për tejkalimin e sfidave të përbashkëta. Sipas presidencës, në takim u diskutua edhe për procesin e Berlinit. Me që rast, presidentja Osmani ka ritheksuar mbështetjen e plot për marrëveshjet e dala nga ky proces. Përfshirja e grave në jetën politike, ekonomike dhe shoqërore është e rëndësishme jo vetëm sepse gratë përfaqësojnë gjysmën e popullsisë së Kosovës, por edhe sepse arritja e pjesëmarrjes së balancuar të grave dhe burrave sipas ligjeve në fuqi është treguesi kryesor i progresit drejt ndërtimit të një shoqërie demokratike e cila respekton në mënyrë të barabartë drejtat njerëzore. Pozita e gruas në shoqërinë kosovare është tema që do të flasim sonte në kuadër të rubrikës Intervista me Djellza Kukaj, kryetare e Reancës së Gruas. Mirë se erdhe, Djellza, tek lajmet e fundit në RTK. Faleminderit shumë për ftesën, Lili Gjej. Sot po e nisim bisedën me një reagim që keni pasur sot rreth drejtave të grave në Kosovë, duke vënë theksin tek diskriminimi. Si po e shihni opozitën e gruas në Kosovë në përgjithësi, me që e keni përmendur diskriminimin, për çfarë diskriminimi konkret keni pasur fjalë? Them drejtën, të bësh reagime të tilla për situatën e gruas në Kosovë nuk është as pak e lehtë, sidomos në këtë periudhë kohore ku supozohet që gratë të jenë të barabarta, të jenë të përfshira në çdo instancë vendimarrje, gjithashtu të jenë të privilegjuara, ta them, atë aspektin e mirëqenjes jetës e kështu me radhë. Më çudit fakti se në deklarimin dhe fjalimin e kryeministrit Kurti në mbledhjen e Këshillit me strukturat e grave që ka pas, nuk e përmend asnjëherë dhunën e grave që po ndodh në vendin tonë, dhe sinqerisht kjo është shumë shqetësuese. Do tjetë edhe shqetësuese për faktin se shifrat alarmante të cilat në gjatë gjithë kohës raportohen në media për rastin e dhunës në familje, ku vetëm në 6 mujorshin e parë të këtij viti kemi pasur dikon rreth 1521 raste të dhunës në familje, edhe të kalohet kjo pa u vënë re, të kalohet në heshtje përderisa flitet për ata rriturat për pozitën e gruas në shoqëri që kemi sot, gjoja se me qeverisjen e Kurtit, është me të vërtet shumë paradoksale, duke u bazuar në statistikat edhe në ato të cilat po i përjetojmë sot. Tregu i punës, mungesa e grave në tregun e punës, përkatësi shkolla e madhe e pasivitetit, mungesa e pavarësisë të tyre ekonomike, është një ndër tregusit edhe indikatorët kryesor që tregon një zinxhirë të mos përfaqësimit grave edhe mos trajtimit tyre në mënyrë të dinjitetshme ashtu se siç duhet trajtuare. Mirë, po kjo gjendje, Djellza, nuk është që po ndodh tani. Pozita e gruas ka qenë pothuajse e njëjtë që nga pas lufta, pavarësisht që her pas here ka pasur përpjekje për të përmirësuar gjendjen e tyre, qoftë edhe ekonomike, sociale, por edhe inkuadrimin e tyre në politikë dhe në vendimarrje, ende jemi larg të dëshiruarës. Pikrisht, kjo është edhe çka më shqetëson më shumë fakti, se thirrja e kryeministrit Kurtit, se qeveria e tij është votuar pikrisht nga gratë dhe se për gratë është orientuar fokusi edhe angazhimi i qeverisë së tij, do të tregon se shifrat tregojnë se ndryshimet negative të cilat e kanë përcjellur Kosovën në këtë fazë do të janë nuk janë të pranueshme, duke marrë parasysh se përdoren gratë si statistika politike, të cilat synohen të përdoren edhe ndaj opinionit publik edhe elektoratit tani për të ardhmen një farë forme të shfrytëzohen, duke pretenduar se pozicioni i gruas në shoqëri është më i mirë se sa që ka qenë.
Nëse i shikojmë shifrat e shohim se situata është akoma më e keqe, kjo është qetësuese për shkak se në vend që të kemi një progres nga ajo situata që e kemi pasur më herët, regresi do të thotë që diçka nuk është duke shku mirë. Kështu që në këtë kuptim unë besoj që edhe është faktike se roli i qeverisë dhe detyrat përgjithësisht e tyre sigurisht që mungojnë në rast se këto dhëna faktike janë të ndryshme nga ato se çfarë duhet të jenë. Vazhdimisht po përmendni shifra, statistika, janë hulumtime që i keni kryer ju si Forumi Gruas së Aleancës, apo po bazoheni në statistikat e institucioneve zyrtare? Jo, janë gjitha statistika zyrtare, do të duke filluar nga statistikat e enti statistikës, ma ndaj statistikat që merën në institucionet e drejtësisë, të cilat i kanë raportet mujore të policisë, e kështu me radhë, imi evident numrin e madhë vrasjeve të cilat kanë ndodhur në 4 vitet e fundit, janë statistikat të cilat realisht ne jetojmë gjithë ditë edhe i njohim gjithë ditë. Për këtë të arsye, unë e them se është shumë paradoksale të thuhet se është përmirësuar pozicioni i jetesës së gruas në shoqëri përderisa kemi probleme bazike, siç është rasti i mungesës së vendeve të punës, dhe të aludohet se kemi përmirësim në punësim përderisa vetëm 18% të grave janë në tregun e punës, ndërka 65% të papunëve, të punëtorve informal janë gra, me të vërtetë është shqetësuese se këto janë statistikat të cilat janë marrë prej entit të statistikave të Agjencionit të Statistikave të Kosovës dhe si tilla janë evidente edhe janë të pranishme. Po krahasuar me vitit të kaluara, si janë shifrat? Po thoni që vetëm është shënuar regres. Kemi pas regres, absolutisht, do thotë gjitha janë evidente, edhe regresi është une ma shumë po ndërlidhem me pjesën e deklaratave të kryeministrit Kurti edhe mos të ndryshmëria atyre në raport me pozicionin që më të vërtet kanë gratë. Që i bie që deklaratat e kryeministrit janë të kundërta me gjendjen faktike në teren? Realisht, gjendja është ndryshe nga jo se sa pretendohet për përmirësimet cilat kanë ndodhur. Kjo është ideja, do të statistika, këto dhëna, janë një bazë cilat mundësojnë se cilin për me kryu politikat mirëfillta, cilat e regulojnë pozicionin e gruas, po dhe qytetarve, mirëqenjen për gjithësi, nuk është një diçka që ne duhet me i fshept, absolut, dhe thotë këto janë indikatorët e cilat nga tregojnë se cilat politika ne duhet të jartojmë për me pas një mirëqenje matë mirë. Cila si pasjush duhet tjetë ajo strategia, apo rruga që duhet të ndjekur institucionet shtetërore në këtë rast qeverisja Kurti për të ndryshuar këtë gjendje? Po, i referohem asajt që ka une me të vërtet e kom reagu edhe që ka mu më pengon dhe të thotë është edhe qështja e pagesave, shtesave për gratë të cilat qeveria i ka realizu tash të fundmi, dhe të jemi të full për një periud elektorale, nuk dhe të që nuk janë të mirë se ardhura, absolut, por është dashu një periud 4 vjeqare dhe një 5 mujor. Për cilat pagesa për gratë e këni fjallën, pagesat e për lehona. Kështë që ka një surtash kjo pagesë? Dhe të të e marim krahasimin me bugjetin komunal të komunës Raovet, i cili i bë një pagesë për 500 euro për gratë, të cilat lindin në që më thënë në Raovet, me një 3 mujosh nga 170 euro të cilat i ofronë qeveria për gratë, të cilat ka një periud 6 mujore të punës, do të thotë, ose 3 mujore. Me punët kaluarën nuk ishte askaq, thënë të drejtë. Me gjitha tashtë. Nëse i referohemi ndryshimeve të cilat bugjetin e sigurën një komunë, rasti i komunës Raovetit, nuk është se nuk janë mundësit që këto sigurohen nga qeveria. Është vërtet. Por krahasuar me Prishtinën dhe lindje që ndodhi në Prishtinë, thënë të drejtën, Raovet është një numër shumë i vogël. Ideja është vlerësimi edhe ndihmesa. Pikrisht në ditën kur e ka marrë vendimin kryetari Ismail Latifi, kryetari Raovecit, një vendim të tillë e kemi pasur në studio dhe ka folur për vendimin që ai ka marrë, të cilin e ka përdorur si stimulim të grave për të kryer lindje në maternitetin e Raovecit. Kjo është e jashtëzakonshme. Këtë politikë nuk duhet ta përdorë vetëm komuna e Raovecit, por duhet ta përdorë gjithë Kosova duke e pasur parasysh edhe rënjen e natalitetit, do të thotë këto janë politikat të cilat përdorën jo vetëm Kosovë, në rajon edhe me gjërën botë, janë disa stimuj të cilët qeveria mundet me i përdorë apo komuna në mënyrë që të rritet lindshmëria dhe ti tilt kemi ma shumë popullësi, sidomos në situatën që sa dhe shumë shqetësuese ikja dhe trinjeve, pastaj plake e popullësis e kështu me radhë. Vlera e atyre mjeteve monetare të cilat doan qoftë nga qeveria apo qoftë cila do lloj shtese e cila
ju ofrohet, them drejtën, si që dim ne jemi qytetarët e Republikës Kosovës, se jetojmë realitetin për ditëshmërinë këtu me shkallën e inflacionit, cilët e kemi në vend, janë pothuaj se të pamjaftueshme absolutisht, dhe të thotë në bazë të rritjes e qmimeve që i kemi standartit jetës, mundemi lirisht të themi se këto janë të barabarta me zero në krahasim me atë vlerën aty si çka mund bëjmë me këto para. Ne e dimë që por është më mirë se sa ku nuk i kishin hiç këto pagesa. Asnjëherë nuk duhet të themi se këto nuk janë të mirë se ardhura. Çdo iniciativë e cila ndërmiret ndaj mirëqenjes qytetarëve të Republikës Kosovës është e mirë se ardhur. Megjithatë, unë gjithmonë pretendoj edhe kërkoj që këto iniciativat krijojnë mundësi për gratë, për të rinjtë, për qytetarët e Republikës Kosovës që të gjenerojnë të ardhura në mënyrë të vazhdueshme, në mënyrë konstante, që një farë forme me pas edhe një farë lloj shfrytëzimi të kapacitetit human gjithë qytetarëve edhe jo të mbeten peng i disa ndimesave të cilat ofrohen në një periudhë të caktuar kohore, sidomos shumë keq nëse këto ndodhin në periudhat para fushatës apo në periudha elektorale, çka munden me kriju efekt të kondër. Do të thotë asnjë qytetar nuk duhet të bjerë prej të pres 4 vite në mënyrë që të sigurojë një të ardhur e cila nuk e dim nëse ka mbyll gjatë apo jo. Kështu që nëse krijohen mekanizma të cilat krijojnë vende të punës, vendosin në shfrytëzim gjithë kapitalin njerëzor të fuqisë punëtore në Kosovë, kjo kishme qeni tregus dhe indikator ma i mirë që kishme siguru edhe një standard ma të mirë për qytetarët, po edhe definitivisht kishme pas edhe efektin në pozicionimin ma të duhur të gruas në gjitha instanca, do të thotë edhe në sferën publike dhe në atë private. Shkolla e informalitetit, e thashë edhe ma herët, shumë gra detyrohen me mos mu deklaru ndoshta në vendin e punës, për shkak një shmangë mekanizmave të caktuar, të taksave, ndoshta dhe të shtesave të caktuar që munden me i marë. Në këtë rast, të shteti dështon nëse nuk siguron një format, një standard i cili i inkurajon ato që të deklarohen në vendet e punës, bizneset, i stimulon nëse ata i deklarohen punëtorët dhe si til shtesat kanë më marë në bazë të performancës që e kanë në bazë të pozicionit që e kanë tregun e punës, e kështu me radhë. Por nuk është që qeveria Kurti nuk ka ndar pako të mbështetjes pikrisht për të ulur edhe shkallën e informalitetit duke kërkuar kontrata pune tek pundhënësit për të bërë apo për të përfituar nga mbështetja që i ka dhënë qeveria. Superpuna ishte njëra ndër këto pako mbështetje që e kishte aplikuar nëse mund themi qeveria Kurti në një kohë dhe rezultoi të jetë goxhe e suksesshme sepse mblodhi afër vetes një numër të madh punëtorëve që përfituan por edhe të vetë punëdhënësve. Realisht i njo edhe disa nga tentativat e fundit, prapse prap gjithdo tentativet e cilën e sho sot, e sho në një periudhë 6 mujore para zgjedhjeve, edhe ndryshimet në ligjin e ATK-s kam pasur një natyrë të tillë, por nuk e di e sa kam e prodhu efekt në të ardhmen, dhe të thot nëse janë të mirë menduara, duke marë parasysh se nëse i vazhdojmë në pagën minimale në pagën mesatare që është që ekziston Republikën e Kosovës, është pothuajse e pamundur të nxitet apo të realizohet një incentive të tillë për këtë dilema që nuk mund të realizohet. Dilemat janë për shkak se një masë sociale dhe shuma e pagës minimale që merret duke marrë parasysh edhe shpenzimet e mëdha, kostën e të mëdha të jetës, nuk është që prodhon ndonjë incentiv për me u largu ti prindimeve sociale, për shkak se të ardhurat nuk janë aq të mëdhaja sa aty ta plotësojnë arritjen e nevojave dhe kërkesave të përditshme që i kemi si shoqëri, kështu që nëse arrihet një hendek i madh në mes të ardhurave minimale edhe shtesave edhe ndihmave sociale të cilat ofrohen për qytetarët, sigurisht që asnjë qytetar nuk ka dëshirë më mbet në mëshirën e shtetit, por që mobilizohet, angazhohet që me pas një angazhim të mirë fillt në punë. Kjo është ajo që ka ne definitivisht duhet ta kërkojmë dhe duhet me ngulm që të angazhohemi me pas një mundësi të mirë për punësim së të mos për gratë dhe të trinë. I përmenda dhe ma herët, kategoria cila është ma e cënuar në Kosovë, fatkeqësisht janë pjesa e trinëve, pjesa e grave dhe të moshuarit, do të thotë edhe në aspektin e dhunës në familje, edhe në aspektin e mungesës në përfaqësim në tregun e punës,
edhe pjesa e informalitetit për këto kategoritë të cilat janë më vulnerabël, është shqetësuese. Definitivisht, çdo përpjekje e cilës qeveri që shkon në drejtim të krimit, të kapaciteteve dhe mundësive që këto kategoritë të kenë një vend punësim, të kenë një përfaqësim të denjtë, atëherë kishim më pas një shoqëri shumë me miqenie më të mirë edhe një zhvillim ekonomik gjithashtu, sidomos kur flasim në situatën me inflacion të lartë, me papunësi të lartë e kështu me radhë. E përmendët edhe gjatë bisedës Kalimthi, por edhe në reagimin tuaj çështjen e vrasjes së grave. Më intereson të di, keni akuzuar kryeministrin Kurti pikrisht për, siç keni thënë, vetëm gjatë 6 mujorit janë vrarë 20 gra. Si e keni bërë ndërlidhjen, pse duhet fajsuar, si pas jush, ekzekutivi në temat të tila kur dihet ndarja e pushteteve në Kosovë? Është pikrisht kryeministri Kurti që vazhdimisht e ka akuzuar sektorin apo sistemin e drejtësisë për, siç ka thënë, lidhjet e prokurorëve dhe gjyqtarëve me qeverisjet e kaluara dhe mos kryerjen e lëndëve apo ngritjen e akt akuzave. Nuk absolut asnjë qeveri nuk mundet me i akuzu as drejtësin, as gjyqësin, gjyqësorin. Por as mund të ndalë vrasjet e grave. Je në pushtet, do të thotë, nuk jemi të folë vetëm për një periudhë shumë shkurt kohore, jemi të folë për një mandat të plot, gjithashtu jemi të folë për mandatin e dytë. Do të thotë, është shumë e pa logjikshme, nëse as njëri, as kryeministri Kurti, e pa as një qytetar i Republikës së Kosovës nuk e dëshiron gjendjen me vrasjet, do të thotë, kjo as nuk duhet që diskutohet, megjithatë cilat janë hapat edhe cilat janë veprimet konkrete të cilat i ka marrë qeveria e Kosovës për me pas një farë lloj harmonizimi në mes të institucioneve të cilat e parandalojnë dhunën, të cilat e parandalojnë krimin, kjo mbetet për të dëshiruar, do të thotë mekanizmat nuk funksionojnë. E shohim që secili rast i cili raportohet për vrasje, për dhunë familje, është rast i cili është raportuar më herët në polici. Mandej ka pas ndonjë lëndë në gjykat, ka pas ndonjë dosje të hapur në qendrën për punë sociale, në të njëjtën rast të cilat nuk po trajtohen edhe me një periudhë 4-vjeçare në pushtet, sigurisht që këto kishin me pas një mundësi më u trajtuar më mirë, edhe me pas një përmirësim më të madh në aspektin e trajtimit të lëndëve. Është qeveria ajo i cila i ka në dorë do të thotë institucionet, por jo sistemin e drejtësisë, është pushteti ndarë. Vazhdimisht është kritikuar kryeministri Kurti pikrisht nga opozita që po tenton ta kap edhe sistemin e drejtësisë, duke kërkuar veting pikrisht ndoshta për të bërë reforma, pastrim të prokurorëve të cilët dyshohet për neglizhencë, për korrupsion apo për përfshirje në vepra të tilla penale. Prandaj më interesoj të dëgjoj elaborimin tuaj lidhur me këtë akuzë që i keni bërë kryeministrit për vrasjen e grave në Kosovë. Prapë them, akuza nuk është bërë për kryeministin për vrasjen e grave në Kosovë, por është bërë për mungesën e kompetencës së qeverisë në organet e drejtësisë. Jemi të folë për një pushtet jo të vogël, domethënë kemi një shumicë, do të thotë prej 51%, ku çdo instancë qeveritare është menaxhuar nga qeveria e Kosovës, edhe mundësia për me pas ndikim në këto organe është jashtëzakonisht legjitime edhe është ndërhyrje nëse do të kishte ndikim politika në sistemin e drejtësisë. Ti krijon një kornizë ligjore, e cila ta pamundson, atëherë të jetë një kornizë, një mekanizëm i cili mbi kyçyr, e cila e rregullon çështjen e që rregullon çështjen e implementimit të ligjeve. Ne e dimë që infrastruktura ligjore në Kosovë është për të marrë lakmi nga të gjitha vendet, por megjithatë ti duhesh me pas një mekanizëm i cili e monitoron, e mbikëqyr, edhe ndërmerr masa ashtu siç janë të parapara me ligje. Do të thotë mundet me qenë ndonjë task force, mundet me qenë ndonjë ndërhyrje, themi jo ndërhyrje, po të jetë ndonjë rregullim ligjor i cili e përforcon shkallën e implementimit edhe zbatimit të këtyre ligjeve. Jemi apo edhe dënimet e larta që dënimet e larta akuzuarit ndoshta në një formë do të mendonin shumë para se të kryenin një vepër të tillë. Është një diçka që parandalon shoqërinë për me shku një shkollë shumë të dëmshme dhe shumë të rrezikshme për të ardhmen. Jemi të folë për një situatë, do të thotë, në një vend që supozohet të jemi shumë demokratik, një vend pro-perëndimor, i cili do të thotë ka një vrasje të madhe, sidomos grave, është shumë shqetësuese për të ardhmen, ambientin ku rriten fëmijët edhe ku zhvillohen, edhe cila ka me qenë potenca për
zhvillimin e gjeneratave tjera treja, cilat rriten në një mjedis kaq dhunshëm, rriten në një mjedis shumë pasigurt. Këtë të të duhet pa tjetër të ndërmerën hapa të cilat e parandalojnë, duhet ketë fushata ndërgjegjësuese, duhet ketë mekanizma të tjerë parandalu të cilat e pamundsojnë që rastet të kryhen, rastet të ndëshkohen, por edhe të trajtohen me seriozitetin të cilin e meritojnë. Parandalimi i rasteve në fazën e hershme është shumë më rëndësishëm ndoshta se sa si veprohet në një situatë kur vetëm vepra është kry edhe vrasja ka ndodhë. Do të thotë ajo vepra nuk kthehet prapa. Gjithsesi kemi humbje të njerëzve dashur, kemi humbje të grave, kemi humbje të kapitalit human edhe kjo është shumë e dhimbshme. Do të thotë parandalimi edhe ndërmarja e masave para se këto të ndodhin, janë shumë të rëndësishme se sa gjitha tjera. Atë koniza ligjore ekziston, nëse ekziston dhe kjo nuk për implementohet, atëre faji është dikon. Duhet të kërkohet, ku po qalojnë? Duhet të kërkohet, duhet që të bëhet një ndërlidhje më e mirë në mes të mekanizmave të cilët funksionojnë, sistemi gjyqësor, policisë, gjykatave, qendrave për punë sociale, gjithë akterve, që me pas një cikël të bashkëpunimit i cili është ma funksional, nuk po funksionon kështu, atëherë cilat janë disa nga modalitetet e cilat munden me shmang këtë rjet i dëmshën i cili përshkakton definitivisht shumë dhimbje për vendin, por edhe po kryon një marrëgja zakonisht keq për Kosovën, për të ardhmen tonë që kemi. Djeza, si grua në politikë e cila tashmë mbani edhe pozitë të lartë në parti antare kryesisë dhe kryetare e forumit të gruas e aleancës, më intereson opinioni juaj si e shini ju përfaqësimin e gruas në politikë dhe në vendimarrje. Deri tash folëm vetëm për sfidat me cilat ballafaqohen gratë, qoftë në aspektin ekonomik, social, por edhe në aspektin e sigurisë, po në politikë dhe vendimarrje. Si e shini ju pozicionin e gruas? Edhe këtu në aspektin ligjor, ligji e përcakton në mënyrë kogja strikte pjesën e përfaqësimit, kuotën gjinore 50% në pothuajse në çdo instancë, në përfaqësimin në bord dhe përfaqësimin në parlament, kështu me radhë. Është diçka e mirë, e cila me të vërtet ju ka dashur Kosovës, po çka do të më pas kujdes shumë është me pas kujdes me vendosjen e përfaqësimit grave edhe kryerja e roleve dhe detyrave të cilat i takojnë në raport me ngritjen e kauzave të caktuara. Unë e përmend në reagim se me gjithësën e qeverinë Kurti, kemi një 20% ashtu si deklaron të grave në pozita vendimarse, është qetësuese fakti se jo shumë prej tyre i ngrisin kauzat e grave, i mbrojnë ato edhe mbi gjitha e bëjnë një përfaqësim të denjë. Unë që i bje që është problemi tek gratë që janë tashmë pjesë e qeverisjes dhe nuk flasin për gratë, apo? Realisht, unë kom dëshirë me pa ma shumë gra të cilat luftojnë për të drejtat e grave, absolut edhe burra, dhe të kjo është një diçka e përbashkët cilat duhet me ndodhë prej të dy anëve. Me gjithat, unë e besoj shumë në vlerat dhe kapacitetet e grave në Kosovë edhe konsideroj që edhe një 50% edhe një 60% apo qëfar dhe qofë kishme rezultu në një sukses tjash dhe akon shumë të përfaqësimit të grave në jetën institucionale, publike edhe atë private. Kështu që unë e punoj fort që zëri gruas të tjetë i dëgjuar nga gjithë, punoj fort që çdo grua të ketë pozitën e cilën e meriton dhe të jetë e barabartë në punësim, të jetë e barabartë në çdo mekanizëm i cili siguron barabarzinë dhe drejtësinë për gjithë qytetarët. Po pranda partisë nga e cila ju vini, si është pozita e gruas? Tëm drejtën, sa antarët kryesisë janë gra? Tëm drejtën, Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, qysh në fillimet e saja, ka pasur kuotën përfaqësuese për 30% e cila vazhdimisht është rritur, e cila vazhdimisht ka qenë e plotësuar, ndoshta edhe pa qenë nevoja të precizohet edhe të konkretizohet mbi 30% të grave, të antarëve të kryesisë në aliancës janë gra. Por jo 50% që siç proklamohet nga të gjithë liderët e partive politike? Tash të themi drejtën, do të thotë ekziston edhe struktura aliancës së gruas, do të thotë që kemi strukturën e cila ka mbi 18
deg të cilat janë të konsoliduara mirë në gjitha qytetet e Republikës Kosovës, edhe aktiviteti i tyre është i jashtëzakonshëm. Mundemi me i përcjellë edhe gjitha ngjarjet, aktivitetet, tryezat e diskutimet të cilat ndodhin në vazhdimësi, të cilat janë të dedikuara për mirëqenjen e qytetarëve të Republikës Kosovës pa dallim. Megjithëse ekziston struktura e Government Alliance-s, nuk është të thënë se aty diskutohen vetëm temat e barazisë gjinore dhe sociale, sidomos sigurisht që temat nuk kanë gjini, por janë për gjithë qytetarët të Republikës Kosovës, edhe gratë tilla i trajtojnë çdo aspekt të sigurisë, të drejtësisë, të mirëqenjes, arsimit, ekonomisë e kështu me radhë, edhe po besoj që kjo është platforma e vetme, cila mundëson gratë me qenë të mirë përfaqësuara dhe me pas një pozicion të denjt, ashtu si që ta kanë. S'mund të ta nashkalojmë pa e përmendur edhe çështjen e zgjedhjeve dhe fushatën e cila do të nisë më vonë, por sigurisht se cila parti është duke punuar në drejtim dhe duke krijuar edhe listat me kandidatët që do të hyjnë garës për deputet Kuvendit të Kosovës. Ndoshta ende nuk keni emra konkret, por afërsisht mund të na thuash sa mund të jetë përqindja e asaj liste të përbërë nga gratë në Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës? Thashë edhe më herët, me ligj, do të thotë 30% është i garantuar. Megjithatë, ne jemi të angazhuar që ky kriter ligjor të kalohet, edhe të kalohet jo vetëm në aspektin e kuotës, por edhe të vlerave që Aleanca e grua si përfaqëson. Kështu që deri me tani nuk kemi një shifër konkrete, por më dhënë fakti që gatishmëria se cilës grua e cila bartë degën, strukturën e degës në se cilin në qytetë të Kosovës ka gatishmërin që tjetë pjesë e zgjedhjeve edhe është e gatshme me kërku diçka, me ngrit një kauzë dhe me luftu për drejtat, për zhvillimin ekonomik, për arsimin e kështu me radhë. Deri më tash nuk kemi shifra konkrete, megjithatë po besoj që ashtu siç është deklaruar më herët, lista ka me pas një përmbajtje dhe përbërje të jashtëzakonshme, do të thotë do të ketë diversitet në aspektin e profesioneve, do të ketë diversitet edhe në aspektin e kuadrove, moshave, e kështu me radhë, do të jetë një listë ndoshta më e plotësuar dhe më përmbajtësore se çdo herë tjetër, edhe po besoj që kjo ka me pas një sukses jashtëzakonshëm duke marrë parasysh atë nevojën e padiskutueshme që e kemi për një reformë rrënjësore në qeverisë në Kosovë. Nuk kemi pasur shumë thembra në kohën kur ka qeverisur Aleanca, por edhe gra deputete që vinë nga partia Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, pranda ju pyta që në këto zgjedhje a do të kenë më shumë hapësirë gratë për ta sfiduar vetën në politikë. Djeca, faleminderit shumë që ishe në studio dhe ju urojmë suksese. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Faleminderit. Ka vazhduar procesi gjyqësor në dhomat e specializuara në Hagë ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Jakub Krasniqit e Recep Selimit. Në një seancë kryesisht të mbyllur për publikun, ka dhënë dëshminë dëshmitari 85 i prokurorisë, i cili gjatë luftës ishte antar i ushtrisë shërbimtare të Kosovës në zonën operative të Pashtrikut. Ai foli për veprimtarinë gjatë luftës dhe strukturën e komandës në këtë brigadë. Pranishëm në sallë për të dëgjuar dëshminë e këtij dëshmitari ishin Veseli, Krasniqi, Selimi, ndërsa Thaçi e përcolli nga qendra e paraburgimit me video. Marrja në pyetje e këtij dëshmitari parashihet të zgjasë 2 ditë. Ndrojmë temë, 14 punëtore teknike të kuvendit kanë hyrë në grevë me kërkesën për rritjen e pagës nga 275 në 550 euro. Thonë se kërkesa e tyre është adresuar tash 3 vjetë, por ende nuk është realizuar. 14 punëtore teknike të kuvendit të Kosovës të hënën nuk i kanë kryer punët e tyre. Ato janë dalur në oborrin e kuvendit nga ku kanë kërkuar rritje të pagës. Përfaqësuesja e punëtoreve teknike tha se këtë kërkesë e kanë adresuar për 3 vite me radhë, por që operatori privat tash sa kohë nuk është duke ju përgjigjur kërkesave të tyre. Të kuvendit, na kemi bisedu me sekretarin, me drejturin e administratës, ata kanë thonë që ka mundësi më rritë pagat. Operatori nuk ka dashtë kur më taku më njëve. Operatori që është këto? Operatori ekonomik. Ska dashtë me bisedu më njëve për këtë punë.
Kështu, na s'kem rrugë tjetër. 275 € është e pamjaftueshme. Është e pamjaftueshme, është e pambulueshme, ka krye familjare. Ndërkaq kryetari i sindikatës së pavarur të sektorit privat, Jusuf Azemi, tha se pronari i kompanisë së këtyre punëtorëve e ka paditur atë për shkak të kërkesave për rritje të pagave. Azemi shtoi se ky pronar më shumë se një vit nuk ka paguar as trustin pensional për këta punëtor. Deklarimit të punëtorëve në vitin 2023 operatori nuk i ka bë pagesat për 9 muaj ditë trustin. Dhe për vitin 2024, si mas informacioneve të punëtorve, është paguar vetëm për 2 muaj. Kurse pjesa tjetër nuk është paguar, që i bie dikon rrëth 15 muaj, jemi në minus të këtë trusi, edhe për kundra saj që kuvendi i Kosovës operatorit ja ka përcjell mjetët gjithëherë me kohë. Edhe kryesindikalisti i punëtorve të sektorit privat ka thënë se punëtorët nuk do të rikthehen në punë, derisa pagat e tyre të rriten në 550 €, pasi thotë se ata nuk pranojnë asnjë marrëveshje për pagë më të ulët. Një gjykat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ngritur akuzat e para kundër personit për të cilin besohet se kishte planifikuar ta vriste ish-presidentin dhe kandidatin e tanishëm për president të SBA Donald Trump. Momentalisht, kundër tij janë ngritur vetëm akuzat që kanë të bëjnë me armbajtje pa leje. Ryan Wesley Ruth, personi i cili besohet të ketë planifikuar të vreste ish-presidentin dhe kandidatin e tanishëm për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, është paraqitur para gjykatës federale në Florida, ku u shpallën akuzat e para kundër tij. Ruth, 58 vjeçar, akuzohet për posedim ilegal të armës së zjarrit, akuzë për të cilën ai, si person i cili më parë ka qenë i denuar, mund të denohet me më shumë se 15 vjet burg. Përderisa këtë akuzë e dytë kundër tij është posedimi i armës me numër të fshirë serik, gjë për të cilën mund të denohet me 5 vite të tjera, duke sjellë kështu totalin në më shumë se 20 vjet burg. Incidenti i fundit ndodhi në një teren të golfit, në kohën kur ish presidenti ishte duke luajtur golf. Sipas njoftimeve, agjentët e shërbimit sekret kishin vrejtur një person i cili fshihej në shkure dhe me vete e mbante një armë të gjatë të stilit të AK-47 dhe me njëherë hapën zjarë drejti. I dyshuari arriti të largohet, por u ndalua dhe u arrestua pak më vonë. Ndërkohë, mediumet amerikane kanë publikuar detaje të reja rreth biografisë Ryan Wesley Ruth. Në dosjen e tij qëndrojnë arrestime të ndryshme, prej atyre që kanë të bëjnë me mashtrime financiare, deri te akuzat për posedim të armës së shkatërimit masiv dhe rezistencës ndaj policisë. Prokurorët thanë edhe se janë ende duke tentuar të mësojnë motivin e saktë të Ruth. Kaq për këtë edicion lajmësh, të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët, bashkë në pafshim.